Në Maqedoninë e Veriut po mbahen sot zgjedhjet presidenciale ku të drejtë vote kanë mbi 1.800.000 votues, të cilët duhet të zgjedhin mes 7 kandidatëve për kreun e shtetit. Në garë është presidenti aktual Stevo Pendarovski, propozuar nga Koalicioni për Ardhmëri Europiane, që udhëhiqet nga LSDM-ja. Opozita maqedonase e kryesuar nga VMRO-DPMNE merr pjesë me kandidaten Gordana Siljanovska Davkovën, e cila garoi edhe 5 vite më parë në 2019. Partitë shqiptare janë futur në garë me dy kandidat. Fronti Europian në ndrejtimin e BDI-s garon me Bujar Osmani, aktualisht ministri i punëve të jashtme, ndërsa Opozita e Bashkuar Shqiptare, që përbën koalicionin Vlen, merr pjesë me Arben Taravarin, kryetari aktual i komunës së Gostivarit. Pjesë e garës presidenciale janë Maksim Dimitrevski, kryetar i komunës së Kumanovës, Stevçe Jakimov, kryetari i qarkut të Karposhit në Shkup dhe Biljana Vankovska, kandidate e partisë Majta. Sipas ligjit zgjedhor në Maqedoninë e Veriut në raundin e parë, është thuajse e pamundur që të zgjidhet presidenti. Pasi një kandidat duhet të marrë më shumë se gjysmën e votave të mbi 1.8 milion votuesve. Në raundin e dytë kalojnë dy kandidatët me më shumë vota, ndërsa fitues zgjidhet kandidati që fiton mbi 50% të votave, me kusht që në zgjedhje të dalin mbi 40% e elektoratit. Në të gjitha zgjedhjet presidenciale të mbajtura në Maqedoni, deri tani është siguruar pjesëmarrja prej të paktën 40% e votuesve. 20 ditët e fushatës zgjedhore janë shoqëruar me akuzat e ashpra mes kandidatëve në garë.